Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Filloj me lajmet, ndërsa fushata presidenciale amerikane po hynë në 2 muajt e fundit të saj, si presidenti Donald Trump, ashtu edhe kandidati demokrat Joe Biden, po zhvillojnë një seri ndalesash këtë javë në shtetet e konsideruara si fush beteje. Por kandidatët kanë qasje shumë të ndryshme për mesazhet që u përçojnë mbështetësve të tyre. Presidenti Donald Trump do të vizitoj 5 shtete fush beteje këtë javë. Floridën, Karolinën e Veriut, Michiganin, Pensilvaninë dhe Nevadën. Ai ka rifilluar tubimet në natyrë para mira njerëzve duke thënë se ato nuk janë ndryshe nga protestat e vazhdueshme të lëvizjes Black Lives Matter. Nëse jeni të gatshëm të zhvilloni trazira, të qëndroni mbi fytyrë njëri tjetrit dhe të bëni çfarë dreqin të doni, lejohet ta bëni sepse konsideroheni protestues paqësor. Kështu që ne vendosim të quajmë tubimet tona protesta paqësore. Ndërkohë kandidati demokrat Joe Biden po i takon mbështetësit në grupe të vogla, duke ruajtur distancën fizike, sikurse në Pensilvani më herët gjatë kësaj jave. So tell me about Joe. Fushata e zotit Biden mbështetet më shumë tek aktivitetet virtuale, ku kandidati demokrat portretizohet si udhëheqës i ndjeshëm i cili shmang vënien e njerëzve në rrezik. Ai po ndjek strategjinë që pjesëmarrësit të ndjehen si në një bisedë më intime dhe të dëgjojnë atë që të tjerët kanë për të thënë. Këtu përfshihet aspekti i drejtësisë sociale, aspekti mjekësor dhe ekonomik i mesazhit të tij. Ndërsa presidenti Donald Trump dëshiron turmat e mëdha, ai dëshiron të tregojë se gëzon mbështetje nga ajo që ai e quan shumica e heshtur amerikanëve dhe se ai është në garë dhe se ka ende shumë ndjekës. Gjatë një takimi elektoral të mërkurën në Michigan, zoti Biden kritikoi zotin Trump për rreth asaj që shkruhet një libër që pritet të dalë së shpejti në treg, të gazetarit Bob Woodward. Gjatë një interviste me autorin përmes telefonit në muajin e shkurt, presidenti kishte pranuar se kishte minimizuar rrezikun që paraqiste koronavirusi për të shmangur panikun. Ai e kishte informacionin, ai e dinte se sa i rrezikshëm ishte. Dhe ndërsa smundja vdekjeprurëse shpërtheu në vendin ton, ai me qëllim dështoi të bënte detyrën e tij. Ishte një tradhti ndaj popullit amerikan. Ne nuk duam të përhapim panik dhe kjo është pikërisht ajo që bëra. Dhe unë isha shumë i hapur, qoftë me Woodwardin apo edhe dikë tjetër. Sondazhet tregojnë se qëndrimet e votuesve motivohen nga pandemia dhe se shumica e amerikanëve nuk janë të kënaqur me trajtimin që presidenti Trump i bëri situatës krijuar nga koronavirusi. Diçka që fushata e kandidatit Biden është e hetur ta theksojë. Por, ndërsa zoti Trump renditet pas zotit Biden në sondazhet në shkallë kombëtare, diferenca është shumë e ngushtë, veçanërisht në disa shtete kyçe që pritet të jenë përcaktuese. Fushata e zotit Trump ka rifilluar aktivitetet tradicionale, përfshirë ngritjen e zyrave lokale në të gjithë vendin dhe takimet derë më derë për të kërkuar mbështetje. Këshilltarët e zotit Biden këmbgulin se strategjia e tyre për qëndrimit tek pandemia dhe ekonomia, duke synuar koalicionit të ndryshme, grupe me interesat përbashkët, po funksionon. Por, disa demokratë janë ende të shqetësuar. Ata po nxisin disi entuziazëm me aktivitetet e tyre dhe po trokasin në dyer. Ne po e marrim pandemin shumë seriozisht. Jam e shqetësuar se kjo do të na vendos në dizavantazh. Të premten si presidenti Trump, ashtu dhe kandidati demokrat Biden, pritet të vizitojnë Shanksville-in e shtetit të Pensilvanisë për të përkujtuar për vjetorin e sulmeve terroriste të shtatorit të vitit 2001. Në këtë qytez, u rrëzua një prej avionëve të rrëmbyer nga terroristët, United Flight 93. Sipas një libri të ri të gazetarit amerikan Bob Woodward, presidenti Donald Trump e dinte që në muajt e parë të 2020-s se çfarë kërcënimi vdekjeprurës mund të paraqiste për Amerikën koronavirusi, por qëllimisht dha informacion jo të sakt për publikun amerikan dhe për seriozitetin e sëmundjes. Në një nga 18 telefonatat e regjistruar nga autori i librit, presidenti pohonte më 19 mars se e kishte minimizuar qëllimisht rrezikun. Kur kopjet e librit të ri filluan të qarkullojnë të mërkurën, zëdhënësja e shtëpisë bardh, Kayleigh McEnany, u përpoq të mos i kushtojë rëndësi dëmit politik që mund të shkaktojë libri.
Ajo tha se presidenti donte t'i qetësonte amerikanët dhe se kjo është detyra e udhëzve. Ky president, tha ajo, ka bërë një punë të pashëmbullt në trajtimin e COVID-19-s. Ai ishte gjithmonë i qartë se sa jetë mund të humbisnin prej tij. Libri Rage, zëmërimi, pritet të dalë në qarkullim së shpejti. Ligjvënësit kryesor amerikan po i bëjnë thirrje administratës Trump të fillojë një hetim mbi helmimin e udhëzit të opozitës ruse Aleksej Navalni. U hedhim tani një vështrim thirrjeve në rritje për sanksione ndëshkuese ndaj presidentit rus Vladimir Putin dhe qeverisë së tij. Pak para se të elmoj, muajin e kaluar, udhëheqësi rus i opozitës, Aleksej Navalni, thuhet se po punonte për një nga raportet e tij të shumta hetimore rreth korrupsionit të qeverisë ruse në qytetin siberian Tomsk. Ai u sumur rënd gjatë fluturimit të kthimit për në Moskë dhe më vonë u transferua në Gjermani. 44 vjeçari është tani jashtë gjendjes së komës në spitalin Charité të Berlinit, por spitali thotë se shumë herë të flitet për efektet e mundshme afatgjata të helmimit. Kremlini ka mohuar çdo përfshirje në incident dhe hodhi poshtë çdo akuzë për një krim. Presidenti Donald Trump pati këtë përgjigje kur u pyet javën e kaluar rreth helmimit të Navalnit. Ne ende nuk kemi parë ndonjë provë, por do ta shoh këtë çështje. Është interesante që të gjithë përmendin gjithmonë Rusin dhe nuk më shqetëson që ju përmendni Rusin, por unë mendoj se ndoshta Kina në këtë moment është një vend për cilin duhet flitet shumë më tepër se sa Rusia, sepse gjërat që po bën Kina janë shumë të rënda. Pavarësisht nga komentet e presidentit Trump, ministrat e jashtëm të G7-s, përfshi sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo, lëshuan një deklaratë të martën duke dënuar Rusin për helmimin. Deklarata e tyre citonte prova toksikologjike nga specialistët gjerman të mjekësisë se Navalni ishte viktime një agjenti kimik nervor. Ata i bën thirrje Rusisë të sjellë përgjegjësit para drejtësisë. Në Kongres, kryetari i Komisionit Dhomës Përfaqësuesve për Marrëdhëniet me Jashtë, Elliot Engel, një demokrat, dhe antari republikan Michael McCall i dërguan një letër presidentit Trump duke kërkuar që ai të urdhërojë një hetim. Ligjvënësi Bill Keating i tha zërit e Amerikës se ka mbështetje dypartiake për veprime mbi çështjen Navalni. Ajo që shpresoj dhe ajo që mendoj se do të ndodhë është se do të ketë diskutime me natyrë dypartiake, jo vetëm mes demokratëve ose vetëm mes republikanëve, por së bashku. Ligjvënësi Tom Malinowski po bën thirrje për sanksione ndëshkuese kundër presidentit rus Vladimir Putin. Sanctions alone are not going to turn. Vetëm sanksionet nuk do ta kthenin Vladimir Putinin në një njeri të mirë, por mungesa e sanksioneve ndëshkuese gjithashtu do të dërgonte një mesazh që pjesa tjetër e botës ose e toleron këtë sjellje ose ndihet e pafuqishme ta ndaloj atë. Kremlini e ka akuzuar Gjermaninë se gënjen kur thotë se ka prova të qarta se Navalni është helmuar. Një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e investimeve vënë duke se investitorët e huaj e perceptojnë Shqipërinë si një vend të vështirë për të bërë biznes. Sipas raportit, investitorët përmendin si probleme korrupsionin, veçanërisht në gjyqësor, mungesën e transparencës në prokurimin publik dhe zbatimin e dobët të kontratave, ndërsa shtonë se njoftimet për korrupsion në prokurimet qeveritare janë të zakonshme. Raporti ngre shqetësimin për përdorimin në rritje të kontratave të partneritetit publik-privat, PPP, të cilat kanë ulur mundësitë e konkurrencës, duke përfshirë edhe investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektorë të tjerë. Në raport thuhet se analizat e dobta të kostës dhe fitimit, si dhe mungesa e ekspertizës teknike në hartimin dhe monitorimin e kontratave PPP, janë shqetësime të vazhdueshme. Sipas raportit, investitorët amerikanë sfidohen nga korrupsioni dhe vazhdimi praktikave informale të biznesit. Në raport përmendet problemi kronik i titujve të pronësisë dhe i mbivendosjes së tyre, duke cilësuar këtë si një çështje serioze dhe të përhapur, ndërsa vjet në duke se ka patur raste që individ të ndryshëm dyshohet se manipulojnë sistemin gjyqësor për të marrë tituj të paligjshëm të tokës. Raporti kujton gjithashtu se Shqipëria pësoi një rënje të fortë në klasifikimin e Bankës Botërore në studimin të bësh biznes, dhe se zbriti me 7 vënde në indeksin e perceptimit të korrupsionit 2019, të hartuar nga Transparency International.
përpasoi sipas raportit, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut tani perceptohen si vendet më të korruptuara në Ballkanin Perëndimor. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, Yuri Kim, bëri thirrje që gjykata kushtetuese të ngrihet deri në fund të vitit. Ambasadorja nxiti palët politike që të vazhdojnë diskutimet për reformën zgjedhore dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ajo i bëri komentet në Shkodër, ku po zhvillon disa takime me përfaqësues të institucioneve vendore. Njofton korrespondenti ynë Pëllum Sulo. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ju rikthye sot çështjes së gjykatës kushtetuese gjatë një vizite që zhvilloi në qytetin e Shkodrës. Duke u përgjigjur interesimit të gazetarëve, ambasadori amerikane tha se gjykata kushtetuese e Shqipërisë duhet të ngrihet deri në fund të këtij viti. As you know, Albania has been without a constitutional court for some time. Sikurse jeni në dieni, Shqipëria ka qenë pa një gjykatë kushtetuese për një kohë të gjatë. Kjo nuk është një situatë e pranueshme për një vend që është antar i NATO-s dhe një vend që aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian. E kam thënë edhe më parë, tha ambasadorja Kim, se opsioni i lënë nga Komisioni i Venecias të ofron një mundësi për të ecur përpara. Kemi qenë të kënaqur gjithashtu që edhe kryetari i Kuvendit, zoti Ruçi, ka rënë dakord që deri në fund të këtij viti duhet të ngrihet gjykata kushtetuese e Shqipërisë. Ambasadorja Kim nxiti përfaqësuesit e partive politike që të vazhdojnë dialogun në Këshillin Politik për reformën zgjedhore dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Kjo, tha ambasadorja, përfundimisht është përgjegjësi e drejtuesve politik të Shqipërisë dhe jo e ambasadores amerikane. Unë shtoj ajo do të luajë një rol në mbështetje të këtyre përpjekjeve, por ky është një vend sovran dhe zyrtarët e zgjedhur kanë një përgjegjësi të cilës nuk mund t'i largohen. So I think it's very good news that the parties both inside and outside parliament have... Mendoj që është një lajm i mirë që palët politike, si ato që janë brenda kuvendit, si dhe ato që janë jashtë, të mund të mblidhen së bashku për të diskutuar për çështjet mbi të cilat mund të bien dakord. Jam e sigurt shtoj ajo se do të zhvillohen debate të shëndetshme dhe gjithashtu entuziazmuese, por jam gjithashtu paqë sigurt që në fund do të arrijë një kompromis për popullin shqiptar. Ambasadorja amerikane ishte prerë sot ndaj përpjekjeve, siç u shpreh ajo, të disa personave për të penguar funksionimin sa më parë të strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit SPAC, përmes intimizimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. I think it's a good thing, it's time. Mendoj që është një gjë e mirë dhe ka ardhur koha që SPAC-u të jetë plotësisht funksionar. Kemi parë që disa po përpiqen të pengojnë në punën e tyre dhe madje të intimizojnë gjykatësit dhe prokurorët, por ka ardhur koha që të qëndrojmë fort këtyre personave që përpiqen të bulitizojnë. Ambasadori amerikan Yuri Kim ju rikujtoi krerëve të partive politike letrën që u ka dërguar me 31 gusht në nisje të përzgjedhjes së kandidatëve për zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm. Ambasadorja tha se ligjet e Shqipërisë janë të qarta dhe se kushdo që e ka marrë atë letër e di saktësisht për çfarë jam duke folur. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo. Në Tiranë bën sot betimin 8 antarët e Kolegjit të Ri Zgjedhor, të cilët do të trajtojnë ankesat e partive garuese gjatë zgjedhjeve. E veçanta e kolegjit është se të gjithë pjesëtarët e tij janë gjyqtarë, të cilët sapo kaluan me sukses procesin e vettingut dhe vlerësohen si persona me besueshmëri, pastërti dhe aftësi të larta profesionale. Ndërkohë, siç njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli, nuk mungojnë edhe përgatitjet e tjera për procesin e ardhshëm zgjedhor. Të 8 antarë të rinë të Kolegjit Zgjedhor u zgjodhën 2 ditë më parë me short publik në mjedisjet e Këshillit Lartë Gjyqësor. Ata sapo kanë kapërcyer me sukses procesin e vlerësimit kalimtar ose i njohur si procesi vettingut, duke u vlerësuar për aftësitë profesionale, pastërtinë e figurës dhe besueshmërinë. Drejtuesja e Këshillit Lartë Gjyqësor, Naureta Llagami, tha në ceremoninë e betimit të tyre se detyra nuk është as pak e lehtë dhe pritshmëritë e qytetarëve janë të larta për të garantuar zgjedhje të lira dhe të rregullta. Për të përmbushur pritshmëritë e palëve në procesin zgjedhor, por mbi të gjitha të qytetarëve, shoqërisë shqiptare, për të garantuar një proces zgjedhor të lirë, të barabartë, të rregullt dhe të ndershëm. Të nderuar antar të Kolegjit Zgjedhor, ju siguroj që sfidat dhe vështirësinë nuk do t'ju mungojnë. Por mbani parasysh misionin tuaj si gjyqtar dhe si qytetar që kontriboni në konsolidimin e shtetit demokratik, sundimin e ligjit dhe të ardhmes evropiane të vendit tonë.
Përgatitjet shumë të apo vazhdojnë ndërkohë dhe në institucionet të tjera për të ngritur dhe garantuar një proces të rregullt zgjedhor. Parlamenti po ngrej një komision të posaçëm që do të zgjedh antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve sipas strukturës së re, që u ra dakord mes partive më të mëdha në Këshillin Politik në marrëveshjen e 5 qershorit. Nga shumica socialiste u propozua si antar Damian Gjiknuri dhe dy të tjerë, nga Partia Demokratike Opozitës u paraqit Ojert Blykbashi. Gjiknuri dhe Blykbashi janë pjesëtarë të Këshillit Politik nga partitë kryesore konkurrente dhe dy nga autorët më të rëndësishëm të reformës zgjedhore. Ndërsa nga grupet e deputetëve brenda parlamentit janë Edmond Stojko dhe Meslym Morizi, ky komision po plotësohet dy ditë para se të skadojë afati për ngritjen e tij. Parlamenti shpalli në fund të gushtit garën për vendet e lira në KQZ-n e re dhe 18 shtatori është afati fundit që kandidatët të aplikojnë për të bërë antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Veprimtarët e shoqërisë civile kanë shprehur dyshimet e tyre mbi kriteret e vendosura për të bërë antar i KQZ-s. Sipas tyre, këto kritere ngushtojnë mjaft rrethin e personave që mund të kandidojnë për postet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke penguar shumë profesionistë të tjerë sipas tyre që mund të përfshihen në këtë proces. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, me mirëkuptimin e palëve sipas marrëveshjes 5 qershorit, është duke u riformatuar dhe afati fundit që ai të jetë plotësuar me antar të rinj është 19 tetori. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Prova klinike e një prej vaksinave më premtuese është pezulluar përkohësisht pasi një nga pjesëmarrësit u sëmur. Megjithatë, shkencëtarët thonë se mund të mos ketë lidhje mes vaksinës dhe sëmundjes së tij. Firma farmaceutike AstraZeneca njoftoi për pezullimin të mërkurën pasi sipas njoftimeve një nga pjesëmarrësit e provës në Britani u sëmur me mielit të tërthort, një acarim në shtyllën kurrizore. Personi pritet të shërohet. Vaksina e zhvilluar nga AstraZeneca dhe Universiteti i Oxfordit shihet si një nga më premtueset ndër dhjetra që po eksperimentohen në gjithë botën. Pas provave të suksesshme në fazat fillestare, ajo kishte hyrë në fazën e tretë javët e fundit me pjesëmarrjen e 10.000 vetëve në Shtetet e Bashkuara, Britani, Brazil dhe Afrikën e Jugut. Shkencëtarët theksojnë se nuk ka ende shenja se sëmundja e pjesëmarrësit është e lidhur me vaksinën. You're giving the vaccine to very large numbers of people and at any given Vaksina po i jepet një numri të madh njerëzish dhe në çdo moment është e mundur që dikush nga pjesëmarrësit të ketë probleme shëndetësore. Prandaj mendoj se është normale që të pritet të ndodhë një gjë e tillë. E rëndësishme është që të ndalet prova dhe të bëhen hetime më të holësishme. Hetimi ka filluar megjithse nuk është e qartë se sa do të zgjasë. Ministri Britanik i Shëndetësisë u përpoq të qetësonte publikun. It just shows how much of an emphasis we put on the Tregon se sa rëndësi i japim sigurisë së vaksinës, megjithse sigurisht të gjithë presim me padurim që të funksionojë. Këtë javë, 9 kompani kryesore amerikane dhe evropiane për zhvillimin e vaksinës premtuan se do të respektojnë standardet e sigurisë. Qeveria amerikane ka ndërmarrë operacionin Warp Speed me pothuajse 10 miliard dollar fonde për të përshpejtuar zhvillimin e një vaksine me një objektiv për janarin e vitit të ardhshëm. Qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve u ka thënë departamenteve të shëndetësisë në gjithë vendin që të hartojnë planet për vaksinimin deri në tetor. Në shkallë globale, të paktën 7 vaksina kanë hyrë në fazën e tretë dhe përfshin mijëra pjesëmarrës. It's a slow process because it depends on how Është një proces i ngadalë sepse varet nga sa njerëz janë të infektuar dhe sigurisht përhapja është e ndryshme në rajone të ndryshme dhe numri i rasteve ndryshon nga java në javë. Edhe nëse vaksina miratohet, shkencëtarët thonë se do të duhet kohë që të zbatohet vaksinimi. We need to make large amounts of the vaccine. Na duhet të prodhojmë një numër të madh vaksinash, duhet t'i ambalazhojmë, t'i shpërndajmë dhe pastaj të gjejmë se si t'i vaksinojmë njerëzit. Deri tani vetëm një vaksinë është miratuar, Sputnik në Rusi, për të cilën qeveria thotë se do të fillojë të përdoret në tetor. Ekspertët kanë ngritur shqetësime lidhur me sigurinë e vaksinës, pasi ajo nuk ka hyrë në fazën e tretë të provave klinike. Vitin e kaluar, Ukraina u godit rënë nga fruthi, ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi 57.000 raste. Por si rezultati karantinës nga koronavirusi, përhapja e fruthit u frenua. Tani pas rihapjes së shkollave dhe me afrimin e dimrit, mjekët po përgatiten për mundësinë e përhapjes së koronavirusit dhe fruthit.
Studentët në Ukrainë janë kthyer në auditore pas 6 muajsh mbyllje nga koronavirusi dhe pushimet verore. Disa muaj kufizimi nga distancimi fizik, si rezultati I pandemisë, kanë frenuar përhapjen e infeksioneve të tjera, veçanërisht fruthit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Ukrainës, 246 njerëz janë prekur nga fruthi në 7 muajt e parë të këtij viti. Vitin e kaluar në të njëjtin periudhë u regjistruan 55603 raste. Mjekë thonë se problemi tani qëndron tek rihapja e shkollave dhe tek nevoja e vaksinimit të fëmijëve nga fruthi. Zonja Kristina Kuzenko po dërgon djalin e saj për kontroll në klinik. Ajo di se e rrezikshme është mos marrja vaksinës kundër fruthit. Në çdo epokë ka patur epidemi dhe është normaliteti I jetës. Ende nuk ka vaksin kundër koronavirusit, por fal zotit kemi vaksina për infeksionet e tjera për të na mbrojtur. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për fëmijët, UNICEF, po shikon me shqetësim zhvillimet. What we know about the relationship between COVID. Ajo që di mbi koronavirusin dhe situatën e shkaktuar është se vaksinimi për sëmundje të tjera ka rënë në mënyrë drastike. Vitin e kaluar në Ukrainë, pak më shumë se 40% e fëmijëve u vaksinuan kundër fruthit. Këtë vit kemi patur një rënje drastike, pra vetëm 28% e fëmijëve do të jenë ose janë vaksinuar për fruthin dhe sëmundjet e tjera të fëmijërisë. Situata pra nuk është e mirë. Ajo thotë se prindit nuk janë të mirë informuar mbi vaksinën dhe nuk kanë besim tek vaksina kundër fruthit. Në këtë mënyrë ata rrezikojnë shëndetin e fëmijëve të tyre. Ajo thotë se situata e koronavirusit ka rritur frikën e shkuarjes në për klinika. Combining the threat of COVID. Kombinimi I kërcimeve nga koronavirusi dhe fruthi mund të jetë një përzgjedhje vdekjeprurëse e sëmundjeve. Tani për tani mendojmë se fruthi është ndoshta më rrezikshëm për fëmijët se sa koronavirusi. Duket se koronavirusi nuk I prek rënd fëmijët e shëndetshëm. Faktike karantin për qasja. Prindrit ndaluan frekuentimin e klinikave me fillimin e karantinës dhe nuk kanë vaksinuar fëmijët dhe foshnjët e tyre. Me lehtësimin e karantinës në maj dhe tani me fillimin e shkollës, situata po përmirësohet, vaksinimi dhe rivaksinimi po bëhet tani. Ritmi aktualisht është më I mirë krahasuar me periudhën mars-maj. Çdo nxënës në Ukrainë ka të domosdoshme certifikatin mjekësor që provon vaksinimin ndaj fruthit, por ka dhe prindër që falsifikojnë certifikatat dhe I shmangin vaksinimin e fëmijëve. Zvyçajno, ja hvilujuse, ki vsi ljudi zaraz. Sigurisht që shqetësohem si gjithë të tjerët, por nuk është arsye për të mos lejuar fëmijët të shkojnë në shkollë dhe të arsimohen. Të gjithë jemi në këtë situatë të krijuar nga koronavirusi dhe fruthi. Ne nuk mund të ndryshojmë asgjë, ndaj fëmijët duhet të shkojnë në shkollë dhe të fitojnë imunitet. Disa prindër janë skeptikë rreth vaksinimit. I bëra vaksinën e fruthit njerëz fëmijë dhe kam vendosur që të mos vaksinohet të tjerët, sepse kishte pasoja të rënda. Jam I rrituar pasi fëmija im pati temperaturë të lartë dhe shfaqe njollash në trup si rezultat I vaksinës. Sipas shifrave qeveritare, rastet me koronavirus u shtuan në shtator me 51 vdekje të regjistruara dhe 2723 infektime të reja. Kryetari I Bashkisë së Kievit, Vitali Kliçko, thotë se synimi I qeverisë lokale është prandalimi për hapjes së infeksionit. Detyra jonë kryesore është marrja e masave për të prandaluar shpërthimet e sëmundjes në kushtet e reja të koronavirusit. Fëmijët janë më të rëndësishmit dhe shëndeti tyre është përparësia jonë kryesore. Qeveria ka ndarë vendin në zona të ndryshme në bazë të rrezikut. Sipas kësaj ndarje, qeveria ka mbyllur shkollat në zonat më të rrezikshme që ndryshe identifikohen si zonat e kuqe. Minerat e paligjshme në Afrikën e Jugut janë ndër më fitimprurset në kontinent, duke I shtyrë minatorët të rrezikojnë shëndetin dhe sigurinë në galeritë kryesisht të braktisura. Por shpresa për të pasuruar I mban gjallë minatorët, të cilët shpesh janë të armatosur për të mbrojtur fitimet e paligjshme.
Varfëria dhe dëshpërimi po e shtyjnë disa afrikanë jugorë si Josefi, i cili dha vetëm emrin e tij të parë, të rrezikojnë jetën e tyre duke gërmuar në mënyrë të paligjshme me shpresën e gjetjes së arit. Ne jemi duke punuar në mjediset e rrezikshme, ku nuk ka siguri dhe na rrezikohet shëndeti, sepse thithim gjithë këtë pluhur dhe kimikate gjatë gërmimit dhe përpunimit. Është shumë e vështirë. Unë kam një familje në shtëpi për të kujdesur. Ky është i vetmi burim jetese. Punojmë nga mëngjesi deri në perëndim të diellit, dhe që të prodhojmë 1 gram ar, ndonjëherë na duhen 1 ose 2 ditë. Disa prej tyre dikur kanë punuar në industrinë e liçme të minierave. James Wellsted është me kompaninë më të madhe prodhuese të arit në Afrikën e Jugut, si Bain Stillwater. Ju e dini që sektori i minierave gjatë shumë viteve është kurur mjaft edhe në Afrikën e Jugut, që do të thotë se ka shumë ish minatorë tani të papunë, dhe për këtë arsye disa prej tyre u drejtohen minierave të paligjshme. Është një sfidë shumë e madhe për industrinë minerare dhe vendin në tërësi. Minatorët ilegal punësojnë rojet e tyre të sigurisë për t'i njoftuar për praninë e policisë dhe për t'i mbrojtur nga minatorët rival. Roja Celemba, i cili gjithashtu dha vetëm emrin e tij të parë, thotë se si minatorët edhe ai ka pak mundësi për të kujdesur për familjen e tij. Sa herë që dikush zbret në tunel, ai individ paguon diçka dhe kur del ai gjithashtu na jep një pjesë të materialit. Po punojmë me turne, secili ekip punon për 2 net në javë. Por ata nuk rrezikojnë vetëm sigurinë e tyre, thot zoti Wellsted. They're armed often, so there's a threat to our employee. Ata janë shpesh të armatosur, kështu që ekziston një kërcënim për punonjësit tanë, nëse ata hasin këta minatorë të paligjshëm nën tokë. Padyshim korruptimi i punonjësve dhe vjedhja që vazhdon të gjeneroj ky aktivitet i paligjshëm, dhe siç e dini ata po vjedhin burime që na përkasin neve. Ne kemi të drejtën e aktivitetit minerar. So we have the right to mine. Për të dhënë fund problemeve të minierave të paligjshme, zoti Wellsted thotë se autoritetet duhet të krijojnë më shumë mundësi pune për minatorët. Ndërkohë, pavarësisht se nuk gjejnë asgjë për ditë të tëra, minatorët vazhdojnë të gërmojnë. Për ta nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të vazhdojnë të përpiqen. Në mbyllje lajmet, sipas një libri të ri të gazetarit amerikan Bob Woodward, presidenti Donald Trump e dinte që në muajt e parë të 2020-s se çfarë kërcënimi vdekje prurës mund të paraqiste për Amerikën koronavirusi, por qëllimisht dha informacion jo të sakt për publikun amerikan dhe për seriozitetin e sëmundjes. Në një nga 18 telefonatat e regjistruara nga autori i librit, presidenti pohonte më 19 mars se e kishte minimizuar qëllimisht rrezikun. Kur kopjet e librit të ri filluan të qarkullojnë të mërkurën, zëdhënësja e shtëpisë së bardhë, Kayleigh McEnany, u përpoq të mos i kushtojë rëndësi dëmit politik që mund të shkaktoj libri. Ajo tha se presidenti donte të qetësonte amerikanët dhe se kjo është detyra e udhëzve. Ky president, tha ajo, ka bërë një punë të pashëmut në trajtimin e COVID-19-s. Ai ishte gjithmonë i qartë se sa jetë mund të humbisnin prej tij. Libri Rage, zëmërimi, pritet të dalë në qarkullim së shpejti. E përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikas.com dhe në Facebook. Mirupafshim.